الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Falemdorim Allahun krijusin e gjithësisë, vetëm atë falemdorojmë dhe vetëm për ti falje dhe ndim kërkojmë. Salavatet për shëndetjet më të ngrohta i adërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam, bi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti dhe mbi ata cilët e pasuan pe e pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e Resulullahut deri në ditën e kiametit. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, të ndëruar besimtar. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Vërtet fe pranuar te Allahu azza wa jall është feja islame. Vërtet fe e zbritur nga on Allahu subhanahu wa ta'ala është kjo fe që na sot jemi pjesëtar këti dinit dhe jemi pjesëtar të ummetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që këtë emanet Allahumma na mundsu me quen vend me faqet bardh. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, të ndëruar besimtar, sot me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala do të folim për një armik, për një dushman i cili me njëherë vjen pas shejtanit, lanetullahi ali. Armiku i par i njëriut është shejtani. Kurse sot do të folim për armikun e dyt njëriut. Ai është epshi, kojtja, të ndëruar vlezër gjemadlin. Epshi, apo kojtja, të ndëruar vlezër, dietarët islam kanë thënë, ndahat dy loje. El hawa, të nqasimu ila kismejn, më dhmumun u më mduhun. Hawa i thënë gjuhën arabe, epshit, kujtje se njëriut. E kjo kujtje të ndëruar lejzer dhe kjo epsh, dietarët islam kanë thënë ndohat dy loje. Epshi ndohat dy loje. Loj par i epshit është kujtja e dobishme. Epshi i cili është i dobishëm për njëriun. Kurse lloji dytë i epshit është i qurtuar, epsh, kujtje e qurtuar, i keq dhe dëmtues. Të ndëruar vëllezër xhamatli, Allahu subhanahu wa taala kur e ka kriju njeriu me një përsosshmëri më të bukur dhe pastaj ja ka dhuru dhe ja ka fal epshin për t'i kry njëriju kryesa gjërat e tina personale, sikur martesa, haja dhe pia, njëriju han dhe pin, pastaj përfitimi, arritja, pozita dhe knaqësit e ndryshme të cilat jënë të mira. Këto bën në përmes epshit. Po epsh i cili është i dobishëm për trupin e njeriu, sepse Allah ja ka falë. Kurse lloji i dytë i epshit të ndëruar vëllezër është ajo kujtje dhe ai epsh që njeriu e çon në përçarje. Lloji i dytë i epshit është epshi njeriu i cili është dëmtues, është i keq, i cili epsh bie ndesh, a? Ndesh me shëriatin Allahut gjëlleshanuhu vë gjëlle gjëlaluhu. Të ndëruar vleze gjematin, të ndëruar besimtar. Për me kuptu pak ma detajisht epshin, se shka dhe thot epsh. Se kur themina epshi menja, neve nashkon menja te
zinaja, te alkoholi, te pun të këqia, po. Shpesh herë, kur ndalem i ndo njëherë duke bisedu me dikon, kur e këqyrë që so kërka hiq, nuk përfol drecin, qka i themin ati, mos fol me epsh, mos fol me kojtje, nalu pak. Folet vërtetën, kalzor realitetin, mos fol me epsh, mos fol me kujtje, sepse qofse njeriu vazhdon me fol me epsh edhe me kujtje, devion. E devion masën, devion vet, mundot pastaj me i deviju edhe të tjerët, shkatrohet në këtë dynjo dhe në botën tjetër. Epsh është i rrezikshëm të ndëruar vëllezër, edhe pse është begati. Epsh është begati, epsh është nimet, qofse din me rrit këtë epsh edhe këtë nimet. Por në qofse epshi jot i kalon ato kufit, pastaj bën përçarje. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, dietarët islam kanë thonë se epshi i njerëzit i përngjan një lumi. Apo i përngjan detit. E keni pa detin? Çfarë rrafshine e ka? Të kënaqen syt kur shikon. Çfarë krijesa Allahu subhanahu wa ta'ala. Por të ndëruar lezer, nëse lumi apo deti rin qet mrena kufive, mrena shtratit, është e dobishme. Por në qovë se lumi apo deti del jash shtratit, qka bon? Vërshime. Sukur që boni vërshime sot të ndëruar lezer apo pjedjeshit, në disa qytetet të Kosovës, ku u bo vërshim e madhe të ndëruar vlezër, hyni në për shtëpit e njerëzve dhe boni dom. Apo, pse? Uji, lumi, duli, mbi shtratin e tokës, edhe çka boni? Boni dom. Njetë kështut është edhe epshi i njerëjut. Qofse njerëju ri rahat, e edukon epshin, epshi edukohet. Qofse njëri u sri rahat me epshin e vet, ku e qon epshi? E sakaton, e myt, e qet me bu kufër, e qet në rrugë shejtanit edhe kështut me radhë të ndëruar vlezër xhamatlin. Për këtë arsye dietarët islam kanë thënë sa i përket epshit apo kujtës kanë thënë huwa me jalanu nefsi ila ma testeridhu shahuat min gajri dajet i shërë. Ka thon epsh është kujtje, do në thot, epsh do në thot, që është në trupin e njeriut, do në thot, çdo gjë që njeriu e konsideron burim të knaqësis, knaqët me to, çka bon? Po knaqësia ndoshtë është 5 minuta, 3 minuta, po njeri s'mon me najtë pa to, po nuk e din që ajo knaqësi mundet pasta me pas, pasoja. Ti e krynë, po ajo ka pasoja pastaj. Për këtë arsye njëri nuk i din pasojat. Çdo epsh dhe çdo kujtje njeriut që i te i kalon ato kufit, bjen ndeshje me fjalën e Allahut edhe me fjalën e pejgamberit selam, menjëherë ai epsh konsiderohet haram të ndëruar vëllezër xhamatlin. Fin mal al hawa ila ma yuafiq al shar'a. Hadha huwa al asl. Li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih aw kama qala nabi alaihi salatu wasalam. Por të ndëruar lezer, epshi apo egoja apo kujtja e dobishme është ajo kujtje e cila ka bazë me sheriatin Allahut azza wa jall, përputhet me fjalën e Allahut, përputhet me fjalën e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Ka thon pejgamberi alaihi salatu wasalam, të ndëruar vëllezër xhamatlin, nuk e ka imanin e plot, nuk e ka besimin e plot, la yu'minu ahadukum, nuk e ka imanin e plot, nuk e ka besimin e plot njeriu, robi, krijesa, derisa thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, epshin e vet, egon e vet, kujtën e vet, thot e edukon, e edukon me ato çfarë Allahu subhanahu wa taala ma ka zbrit mua prej mbi 7 palçiej. Kjo është egoja e pranume, dobishme. Kurse egoja e keqe është ajo ego e cila i kalon kufit. Egoja e keqe dhe epshi keq është ajo ego dhe epsh i cili vjen
Kundërshtim me shëriatin Allahut Gjeleshan o Gjele Gjelaluhu, kjo është endalu me të ndëruar vëzër, për këtë arsye duhet me pas shumë kujdes. Shumë kujdes që ta edukojmë vetën, ta edukojmë epshin, ta edukojmë egon dhe kështu të meradhë. Të ndëruar vëzër, gjematlin të ndëruar besimtar, gjithashtu dietarët islam kanë thënë, أصل الضلال وأصل معصية وفتنة اتباع الهوى ده جون امير تندروار ليزر كونسنتروني كاخود بيا كان فهم سي رويا بدين ايش كاشت رويا بازا اجدو دلاليتت هومبيس ده بازا اجدو تكيتشس شرت اذ جنوها ده është atëre kur njeriu shkon pas epshit. Çka i thot dëshira tina, çka i thot qefi tina e bën. Por qofse vjen epshi tina dhe kujte atina kundërshtim, bën haram. Por vetëm qofse epshi njeriu dhe kujte atina është e dobishme, kjo pranohet. Sepse Allah e ka kriju në trupin e njeriu të ndëruar vlezër. Baza, roja e humbjes, pre rrugës së Allahut Azza wa Jall dhe baza e mëkatimit të Allahut dhe baza fitneve të zemrës njeriu është atëherë kur njeriu e pason epshin e tij dhe kujtjen e tij të ndëruar vëllezër. Dëgjoni mirë se çfarë ka thonë njëri prej dietarëve e Shehristani. Ka thonë kështu. Ka thonë aslu kullu sharrin taqdimu al-aql 'ala an-naql. Ka thonë bazë dhe rroj e çdo kokës së keqe, e çdo kokës sherrit është atëre kur njeriu, kur njeriu e përparson logjikën para argumentimit. Unë kur i them atij, o Zotni, Allahu ka thënë Kur'an kështu. Pejgamberi ka thënë kështu thot, jo, logjika jem s'po ma rrok. Atëre kjo çka ka të ky njeri, pe përparson mendjen para argumentimit. Pasaj ka thënë wa taqdimu al-hawa 'ala ash-sharr, kurse gjithashtu ka thonë se atëre kur njeriu e pason epshin dhe kujtjen mbi sheriatin Allah ta zogjel. Sot grupacionet, sot rrymat të ndryshme dalin edhe thojnë e shajnë Ebu Bekrin, Omerin, Uthmanin, Muavijen e mallkojnë. Pse? Pastaj do më thonë dalin edhe me disa bidate, qëfar nuk e ka thonë Allahu dhe pejgamberi a.s. Sendet që kajnë halal, i bëjnë haram, folin në dinin e Zotit simbas hamendjes tyre dhe simbas logikës tyre. Pse? Sepse ata përparsojnë hevan e tyre, do më thonë epshin e tyre, mbi shëriatin Allahut. Ata përparsojnë logikën mbi argumentimin. Atërë që ka bëtë e ta? Ata devijojnë, dalin prej sirat al-mustaqim. Çfar rrugë jin? Sirat e shejtan. Sepse këtë dinion o xhamat i nderuar, këtë kjo feja jon ka zbrit apo që me kundërshtua epshin edhe kujtjen. Ç'kjo është? Këtë ajetet, hadithet që kanë me kundërshtu epshin edhe kujtjen. Sepse shkaku pasimit epshes edhe kujtjes njeriu po devijon. Po del prej binarëve. Të ndëruar vëllezër xhamatli, gjithashtu ka thënë Beshir el-Hanefi, njëni prej dietarëve, ka thënë se el-bela'u kulluhu fi hawake. Këtë belaja, këtë këto belat që sot i ka kjo dynja, ka thënë janë në brendim e epshit. O xhamati ndërum, këtë kjo belaja, belat e ndryshme që janë këtë dynja, ku janë? Jo në brendin e epshit dhe kujtjes së njeriut. Pasaj ka thonë, o shifa u fi mukhalifet i ke ija. Kurse shërimi prej epshit është me kundështu epshin. Kur thotë Allahu, bënë këtë, mundoju me bo. Thotë Allahu, kjo është haram, largoju, mos e paso epshit, pësa Allahu për thotë. Të ndëruar vlezër gjamatlin, të ndëruar besimtar. A është e njëjtë? A është e njëjtë gjenetit dhe gjenetit? Të ndëruar vlezër, gjematlin të ndëruar besimtar. Drita edhe terja, a jenë barabart? Së jenë barabart?
A ka mundësi me hynë gjenet me epshe dhe me kujtje? A mundet njëriu me hynë gjenet me epshe dhe me kujtje? Nuk është i barabart epshi kujtja me gjenetin. Po, epshi dhe kujtja është barabart me gjenemin. Kurse kundështimi i epshit dhe kujtës është barabart me gjenetin. Thot pejgamberi a.s. Huffetin naru bil mekari. Zjarmi gjenemit, faktikisht, huffetin naru bi shahawat. Zjarmi gjenemit, ka thonë pejgamberi a.s. është me përplot dëshira dhe knaqësi, epsh dhe kojtje. Kurse, gjeneti, ka thonë pejgamberi a.s. është me përplot vështërsi. Mes në rrugë gjenetit dhe me kërku gjenetin Allah të zëgjen nuk është kolaj. Dutë me punu. Nuk është letë mu që me falë namazin e sabahut. Nuk është letë kur thotë Allahu kamatë është haram. Haram. Nuk është letë kur Allah urdhënon në diçka mu largu. Pse? Duhet me bo. Qmos që urdhën e Zotit me qënë vend, pastaj me shpresu, ta Allahu ku me pa një ditë. Të ndëruar vlezë gjematlin, të ndëruar besimtar. Lejoni, inshallah ta'ala, mesin tuaj, 2-3 ajete kuranore, pre kurani fam lartë, sa i përket epshit. Dëgjoni se çfarë Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë për epshin Kur'an. Çfarë ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala për kujtën në Kur'an? Dëgjoni mirë, të ndëruar vlezër, koncentronu pak. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në suratul Qasas, ajeti 50, thot Allahu azza wa jall, fe in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. O Muhammed, Allahu i thot pejgamberit tanë selam, O Muhammed, nëse ata ty nuk të përgjigjen. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allahu i thot Muhammedit tanë selam, nëse ata ty nuk të përgjigjen mësimeve tuaja, dije se ata po e pasojnë epshet e tyre. Ata po e pasojnë kujtët e tyre, se shkaku kujtëve tyre ata s'po mund ty me të pasu, s'po mund ty me të besu, s'po mund ata ty me të ndëgju, s'po mund ata ty me të pa. O ma në dhallu, mi me një teba a hëwa, a ka njëri matë humbun, dhe të Allahu zëgjën në Koran, a ka njëri matë humbun, a ka një njëri që është majë humbur se sa një njëri cilje e njët, epshin edhe kujtën e vetë. Ky është njëri majë humbur, Allahu subhanu wa ta'ala, thot në Kur'anin famlart. Po kush e udhëzon? A ka dikush më udhëzu përpos udhëzimit Zotit? Ka kush e udhëzon përpos vetëm nëse i nënshtrohet mësimeve të Allahut edhe pejgamberit sem, atëherë udhëzohet njeriu, epshit i thot stop edhe vazhdon rrugën Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, Allahu subhanahu wa taala thot në suratul An'am: "Wala tattabi' ahwa'ahum alladhina wala tattabi' ahwa'ahum alladhina kadhabu bi ayatina." Këtu, në këtë ajtë kuranor, gjithashtu Allahu i thotë Muhammedit a.s. O Muhammed, s.a.s. Mos i paso epshet e atyre, mos i paso kojtet e atyre, të cilet po i përgënjështrojnë argumentet tona. Po që ma të ndërru? A për kuptoni ajtën kuranor? Allahu i thotë Muhammedit a.s. Mos i paso ata. Me një kuptim, Allahu po tonë edhe neve me në thonë. Mos e një këti njëri në keqë. Wallahu s'kom çka më bube se ku e shihe kom duna me shku pa tjetër, po ai është njeriu domethën i cili po ngopet me epsh, i bën mkat Allahu ta zeuxhel, refuzo, çka është haram, refuzo, mos shko. Sepse nëse ti shkon, bosh një sikuraj, devion. E mos devion ti sikuraj. Ti ndale veten ton. Ka thënë pejgamberi alayhisatu sallam, la ta'ata makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mos ia bën çefin njeriu, e mi bë gjinakuna. Allahu subhanahu wa ta'ala. Dëgjoni tash problemin. A pëtoni gjenetin? A pëtoni gjenetin o gjematin dërum? Dëgjoni tash problemin. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala: Wa ma men khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa. E kush i friksohet Allahut, urnat e Zotit i qënë vend, ndalot për ndalesave, edhe ndal vetin e vet për epsheve, largot për aty në epsheve që është haram, epsh që shkatron njeriu. Allahu çka po thot? Fa innal jannata hiya al ma'wa. Jenneti është vend i tina. Çka është jenneti Allahu zot? Kur njeriu ndalet. Allahu subhanahu wa ta'ala, po do jennetin Allahu ta zëvjes, po do mëshkon xhehenem. Po do jennetin droju Allahu, tutju Zotit. Njeriu nëse kërkon rrugën e keqe,
e njek epshin e ti, kujtën e ti, kujtë ja kujtë qën, e qënë në rrugë të gjehnemit, Allah me narujt nga zjarmi gjehnemit, ja Rabbel Alemin. Dëgjoni pra hadithin e pejgamberit alayhi salam. Pejgamberi u shfrikësu shumë për ymetin e vetë, të ndëruar lezer. Pejgamberi alayhi salam u shfrikësu, u shtut për ymetin e vetë. A di që ka thonë? Ka thonë pejgamberi alayhi salam, innama akhsha alaykum shahawatil ghayy fi butunikum wa furujikum wa mudillatil hawa. Ka thonë pejgamberi alayhi salam, po frigona dhe po tutna se ymeti jem mos pingopin barkët e tyre me haram. Pëtutna, puna, haram, haramet e ndryshme, njëri e ngop barkën e vetë me haram. Pëtutna, mos ka me pas dikush për ymetit tem që kanë me stërmbush, kanë me mbush barkët e tyre me haram. Pasaj ka thonë, dhe pëtutna që edhe organet e tyre mos kanë me bo zina. Barki dhe organi, bashk, i ka lidh për i gamë selam, se këtu është problemi. Si të hanë njëri mirë, këshur me bodi shka pëstaj. A epshi, donë. E ti shka të mi thonë epshit, stop, se Allahum po më shikon naltë. Pasaj ka thonë, dhe po tutna që njëri ju mos po humbët, mos po botë për to humbja, epshi e me diviju për rrugës Allah të zonjëllë. Gjithashtu pejgamberi alesëm ka bot duan, duan e ti. Dua ka bot që Allah me rujt pejgamberi në selam dhe ka bot dua pejgamberi në selam që Allahu ka kërkun nga Allahu subhanu utala që ymitin e vet me rujt prej të këshijave, me rujt prej fitneve, me rujt prej kojtjeve. Dëgjoni hadithin e Resulullahut. Pejgamberi ka bot dua për ju të ndëruar vlezër. Dëgjoni pra hadithin e Resulullahut apo duan e pejgamberi në selam. Pejgamberi alayhis salam ka bëu dua ka thonë Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq. O Allah, kërkoj të më mbron prej moralit të keq, prej mendjemadhësisë, prej të këqijave. Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq. O Allah, kërkoj të më mbron prej moralit të keq, wal a'mal wal ahwa, dhe kërkoj të më mbron prej punëve të këqija dhe të më mbron prej epshit edhe për kojtjes. Qka ta bon epshi? Qka ja bon njëriut epshi dhe kojtja? Ska kush ja bon. Vallahin ska kush ja bon të ndëruar vlezër gjematli. Gjithashtu pejgamberi më ka thonë tre gjëra ka thonë janë prej shkatrimeve. Tre gjëra e shkatrojnë njëriun. Thelathu muhlikat, ka thonë pejgamberi a.s. Tre gjëra e shkatroj njëriun. E para ka thonë, fëshohën muta, ta marqëlloku i tepërt, kopratësia, është dorë shtrëngum, nuk je për rrungën Allah, ta maqarë shpirtin e ka, zdonë, fukaralloku në ka parasyve. Që t'ja bënë Allah azogjel, kush e ka qëllimin e kse dynjaja, fukaralloku në parasyve, kush e ka qëllimin e botës tjetër, donë me taku Allah azogjel, Allah e bënë që dynjaja me njek ato. E dyta ka thonë, wa hawan muttaba, pasimi epshit është prej shkatrimeve. Edhe treta ka thonë është i'jabul mar'u bi nafsihi, atëre kur njeriu i hyn vetë janë qef, se sigurisht s'ka kurkush, unë jam më i miri. Këto janë tre gjëra prej shkatrimeve, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të ndëruar vëllezër xhamatlin, të ndëruar besimtar, sot në këtë zaman që po jetojmë, në këtë kohë që po jetojmë, na si ummeti i fundit Muhammedit alayhi salatu wasalam, sot kojtja dhe epshi është përhap në rruzullin toksor. Kjo e keqe. Sot kojtja dhe epshi ka hynë në çdo shtëpi, ka hynë në çdo lagje, ka hynë në çdo mezhlis dhe kuvend. Sot për shkak pasimit epshit dhe kojtjes nuk falet namazi. Nuk agjerohet, nuk jipët zeqati. Sot për shkak pasimit epshit pijet alkoholi, bëhet zinaja, meret kamata. Sot për shkak pasimit epshit dhe kojtjes, vlau me vlau nuk fol, vlau me motrë nuk fol. Sot për shkak pasimit epshit dhe kojtjes të ndëruar lezer, sot buri me gruan prishen dy bashort shkurërizonë. Sot për shkak pasimit epshit dhe kojtjes të ndëruar lezër, shkelet ahlaku, sjellja e mirë,
mesin e njerëzve të ndëruar vlezër gjematlin. E kanë pyet Hasanul Basrin rahimahullah. Ja Eba Said, eju gjihadin afdal? Cili është gjihadi ma i madhë? Cila është lufta ma e madhe? Se gjihad do të të luft. Ka thonë, cila është lufta ma e madhe? A di shfar përgjigje e ka thonë? Ka thonë, lufta ma e madhe është gjihadu ke hewak. Ka thonë, atëre kur ti i bon gjihad e pshit ton. Atëre kur ti e pshit edhe kujtën ton e edukon së kur vmijen ton që pe edukon. Shtu duhet të edukohet? Ka thonë, shtu duhet të edukohet e pshit të ndëruar vezër. O gjemati të ndëruar, Ibrahimi a.s. pejgamberi Allah t'Azza wa Jall, qahara, hawahu, e ka prish, apo e ka ndalu për vetës, epshin dhe kujtën, kër e ka urnu Allah Azza wa Jall, i ka thonë, o Ibrahim, there djalin ton bone kurban, i ka thonë, peke ja rab, me njëherë. S'ka thonë, valla epshi, kujtja, qysh o Zot, unë e djalin me prejtë. Që ka thonë, po, po Ismaili, edhe e gjithashtu, e ka kundërshtu hewan, epshin dhe kujtën, është përgjigj urnit Allahot, pastaj është përgjigj edhe urnit babës vetë. Jusufi a.s., pejgamberi Allahot Azza wa Jall, i cili konsiderot ndër pejgamberet ma i bukuri, që su ka dhonë që asi bukuri dikuna prej, djemve, sukur që ju ka dhonë pejgamberi të Allahot Jusufi a.s., shumë i bukur ka qenë, të ndëruar vlezër. Sa që kjo gruaja e mbretit kur e thirë për zina, qka i thot? Ma adhe Allah. Thot, unë i tut në Allahot. Qa ka bo këtu? E ka kundështu e nefsin, e ka kundështu e hepshin, ka thonë, unë i tut në Allahot, gjëlleshanu, gjëllegjelalu. Pejgamberi jonë, Muhammedi a.s. të ndëruar vlezër, e ka kundështu e hepshin e vetë edhe kujtën e vetë, zbret Gjibrili. Prembisht të palqiej, të Muhammedi a.s. me thotë, ja Rasul Allah, o i dërruar Allahot, inna Allah ju kriuke selam, Allahu pëtë shonë selam, Allahu pëtë përshëndet, apo dëshiron, o i dërguar i Allahot, kodrën e Uhudit, 7 km në Medine, apo dëshiron Allahu me ta shëndru duka, bret, mu bo, apo ti po dëshiron me qenë robi Allahot, qëfar ka përzgjedhë këtu pejgamberi Allah të zëgjën, e ka kundështu e epshin edhe nefsin, ka thonë, po du mu me qenë Abdullahi wa Rasuli, wa Rasulu, po du me qenë robi Allahot dhe i dërguari ti. Lusim Allah subhanu wa ta'ala që Allah me na udhëzu, me na e përmisu kujtët edhe epshat tona, بسم الله سبحانه وتعالى من أعوذ نيفي أما نيفي من أعوذ ذا فامنيارتان أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم استغفر الله العظيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تندروا ليزر نيافا نعرضشم إن شاء الله تعالى إن شاء الله كمي أمر ذيت دو تفولم بر رزيشت اي باسيمت إبشت خطورة اتباع الهوى cilat jon rreziqet e pasimit epshit. Jon disa rreziqe. Dikun 9 apo 10 do t'i përmendim me lenin Allahut subhanahu wa taala sepse ç'ky pasimi epshit edhe kujtjes, çfarë rreziqe ka? Çka i bën njeriu? Nuk kemi kohë për sot, por do ta lëm javën tjetër me lenin Allahut subhanahu wa taala, por unë do ta përmendi vetëm një rrezik, vetëm një. Që mas të rrezikut më nuk ka rrezik tjetër. Mas rrezikut, pasimit epshit, mas të rrezikut nuk ka ndonjë rrezik më të keq se sa ky rrezik. Mas kufrit, mohimit Zotit, a ka ndonjë mohim tjetër që mundemi me mohu Allahun Azza wa Jall? Jo. Nëse dikush e mohon Zotin, nuk ka më mohim më të madh se sa me mohu Allahun Subhanuhu Teala, me bëu kufër Allahun Azza wa Jall. Allahu Subhanuhu Teala i thot Muhammedit alayhi salam, a faraita man ittakhadha ilahahu hawa? O Muhammed, a i ki pati ata njerës të cilet epshin e tyne, kujtën e tyre, qka e kanë bo?
kanë bo Zot. Që kjo është ma keq. Kur njeriu epshin e vet e bon Zot. Kur njeriu epshin e vet e bon Zot, atëre mo nuk ka rrezik më të madh te ky njeri, nuk ka kufër më të madh se sa epshin e bon Zot. Çka i thot epshi atij na e bon? Saqë nuk din çka është halali e çka është harami. Saqë nuk din çka është batili, çka është haku. I bëhet dynjaja rrafsh, i s'intereson hiç. Pse? Tu e ndjek epshin, sepse epshin e ka bo Zot. Kjo është shumë rrezik të ndëruar vlezër jonë dhe non tjera. Por me lenë Allah subhanu wa ta'ala deri njavën tjetër, do të folim me lenë Allah subhanu wa ta'ala që me pas parasysh të gjithë neve, edhe ju, edhe këtë muslimanët kush po na ndëgjojnë, që me pas kujdes për epshi, sepse epshi dhe ndikimi i ti njëri në qënë në përqarje, e qënë në gjehnem të ndëruar vlezër. Njëriju që e njek epshin, epshi ku e që njëriun, në gjehenem Allah me narut. Njëriju i cili largohet dhe stopon epshin dhe këtën e vetë, qëfar është problem e ka të Allah o Zogjen? E ka gjenetin Allah të barëke vëta. Lusë Allah në Zogjen që galit e juja, problemet e juja, borgjët e juja, Allah të ju lecoj, ja Rabbel Alimin, familjart e juj, Allah të ju dhëzoj, të smarit e juj, Allah të i shëroj, të vdekurit e juj, lusë Allah në subhanu vëta që të mshiroj, ja Rabbel Alimin, dhe lusë Allah në Zogjen mesin tonë rahmetin të dërgoj, lusë Allah në subhanu vëta ala, Allahu, ashtu si shne ka sut e balit, me ne hape dhe sut e zemrës, bismillahirrahmanirrahim, wa la asr, inna ninsani lfi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihati, wa tawasu bil haqqi, وتواصوا بالصبر وقيموا الصلاة إن الصلاة تنحى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.